Përshëndetje miqë dhe mirëserdhët sërish në kanalin tim. Me qënë se jemi në prag të festës së Kurban Bajramit, së pari përfitojnë nga rasti që t'i falenderoj të gjithë besimtarët musliman, gëzuar festën dhe paqi vetëm të mirat dhe begati në familje tuaja. Kam vendosur që të sjell një vëlsir për ju, që është shumë e veçantë, shumë e thjeshtë për të gatuar dhe shumë e shijshme. Le ta ndiqim së bashku. Për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire, na duhen 900 g miell gruri, 250 g gjalp, 800 g sheqer, 400 ml qumësh, 200 ml vaj, 2 kokra vezë, 1 pluhur përpjekje, 100 g miell misri edhe 150 g ara. Gjë e parë që do bëjmë është do ndezim vatra, edhe në një tenxhere do hedhim gjalpin. Do t'i shtojmë edhe vajin. Ndërkohë që janë duke shkrir, do t'i shtojmë edhe qumshin. Ndërkohë që ka shkrir gjalpi dhe qumshi është duke u nxehur, do t'i hedhim pluhurin përpjekje. Ose nëse nuk ju ndodhet pluhuri përpjekje, sot buke, që besoj ju ndodhet të gjithave në shtëpi. Miellin e misrit do ta hedhim te mielli i grurit. E kam marrë miell misrit të verdh. Duke e trazuar, duke e hedhur nga pak masës, do t'i ulë edhe pak temperaturë. Dhe do vazhdojmë që ta trazojmë. Nuk të poja e së të gjithë mjellin, të duhet të kemë rreth 150 gram. Kam fikur vatra dhe ndërkohë e përzdjej. Të bëtë si halë, si që shikonja. Kësaj mase, do t'i shtojmë edhe dy vezët dhe do vazhdojmë që ta përzijem. Pasi e kemi përzijer mirë dhe kemi punuar mirë, në është bërë një mase një traqshme. Gjë e fundit që do jedhim, janë arat të cilat unë i kam sërmuar më përpara, kam bërë në pjesë më të vogla. Jo të vogla fare, pasi më pëlqejnë kështu kur ndihet pak ara. Dhe do i përzijem sa t'i marrë gjithë masa. Është një ëmbëlsirë shumë speciale dhe unë vendosa që ta gatuaj për Kurban Bajram. Do t'ja u sugjeroja që ta gatuani edhe ju, pasi ka super shije. Pasi e kemi përzirë mirë dhe kjo hishet si punë e alvës nga luka, e kemi gati për të pjekur në furë. Kam marrë tavën ku do pjekim ëmbëlsirën, do hedhim pak vaj nga ish që kam mbetur në filxhan dhe do ta lyejm tavën mirë. Tashmë të gjithë masën do t'a hedhim në tepsi me ndimin e lugës dhe përhapim mirë
duke ngjeshur në të gjithë tepsinë. Për ta ngjeshur më mirë, unë mora shpatullën. Pasi e kemi ngjeshur mirë, gjë e fundit që do bëjmë është do ta presim në copa. Mund ta presni në copa si të dëshironi. Unë do t'i bëj në copa të vogla në fel baklavaje. Pasi e kemi prerë, unë do t'i jap edhe ca forma me pirun. Tashmë ëmbëlsirën e kemi gati, do ta fusim të pishet në një temperaturë prej 180 gradë për rreth 35-40 minuta. Ndërkohë që ëmbëlsira është duke u pjekur, ne do merremi me përgatitjen e shurupit apo sherbetit, si thoni ju nga anët tuaja. Kam hedhur 800 gram sheqer edhe 650 ml uji. Dhe përzijem. Ndërkohë kësaj, unë do t'i jetë edhe një sheqer vanilje. Pasi është shtretur mirë sheqeri, do t'i vendosim kapakun dhe do t'a lëmë të marrë valë. Pasi ka marrë valë, do t'a lëmë edhe për 10-15 minuta. Unë nuk do t'i jetë limon sepse do e konsumoj për pak kohë dhe nuk më pëlqen ajo shija e athët që je. Nëse do ta lini ëmbëlsirën për disa ditë, do t'i jitni një gjysëm limoni ose pak limantos. Pasi kemi lëmë për 15 minuta, pasi ka marrë valë, do fikim vatrën dhe shurupin tonë kemi gati. E largojmë dhe e lëmë të ftohet. Ja dhe ëmbëlsirën tonë e kemi gati. Është pjekur ashtu siç duhet. Ka marrë këtë ngjyrën e kuqërimt. Do ta lëmë të ftohet pak edhe do t'i hedhim shurupin. Tashmë ka ardhur momenti që t'i hedhim shurupin. Fillojmë i hedhim fillimisht anëve. Gjithmonë duhet keni parasysh që njëra duhet jetë të nxehtë, ndërsa tjetra jo. Në këtë rast kam ëmbëlsirën e nxehtë. Ndërkohë që jetë shurupin, do thelloj edhe prerjes që i kam bërë më herët, që të ndahen copat nga njëra tjetra, e në mënyrë që ta marri edhe shurupin në brëndësi. Do t'i hedhim sërish pak shurup dhe do t'a lëmë për disa orë që t'a pi. Nuk po ja jetë të gjithën, sepse ndonjëherë nuk do sherbet më shumë se sa duhet. Tash me mbulojmë dhe e lëmë për disa orë. Ja dhe ëmbëlsirën tonë e kemi gati, është pjekur ashtu siç duhet edhe është bërë super e shijshme. Jam e sigurt që kur ta provoni do t'ju pëlqejë pafund dhe do t'i harroni të gjitha ëmbëlsirat e tjera. Edhe një herë përfitoj nga rasti t'ju uroj gëzuar,
T'ju falenderoj dhe t'ju dërgoj mirënjohjen që më ndiqni dhe më komentoni vazhdimisht, edhe t'ju përshëndes deri në recetën e radhës. Ju përqafoj.